Po ashtu përsej përket e xhelit, dallimi mes besimtarit dhe jo besimtarit është shumë i madh. Besimtari e di shumë mirë se vdekja do t'i vijë dhe nuk ka mundësi që t'hiqë askund. Kullu nefsin dha i katul maut, se çdo shpirt do ta përjeton vdekjen. Besimtari e di një realitet të tillë, për këtë arsye ai nuk frigohet nga vdekja, siç frigohen të tjerë, pa i frigohet se si do t'i dalë Allahu azza wajel përpara, si do qenë veprat e tij. Kjo është motoja e tij në jetë, që sa më tepër të punon, sa më tepër të vepron, që kur të dale para Zotit ati të dale me veprat mira, jo si kur se të qertë, të cilët i jetojnë, mirë po kur u vije pleqëria e tyre, friga ma e madhe prej tyre, ose friga e madhe të këta, është se do të vdesin e do të vije çdo moment me leku i vdekjes që të merë edhe t'ja merë shpirtin. Për këtë arsye ju i keni pa ata, se shpesh ndërtojnë shtëpi të ndryshme, shpesh ndërtojnë villa të ndryshme, shpesh hikin në përvend banimet e ndryshme, me qëllim që të mbrohen edhe të ruhen nga vdekja, madje prej tyre ka që e marin edhe i ndërtojnë, prej tashmi i ndërtojnë varrezat e tyre me emra të shënuar, mirë po ata e kanë harruar një fakt, se pavarësisht se sa hikin, pavarësisht se ku shkojnë ose ku fshihen, ata vdekja do t'i zënë, edhe nuk e dinë se momenti i vdekjes kur do të vije, kurse ky problem tek besimtari nuk ekziston. Frika më e madhe tek ata është se ku do t'i lënë gjithë ato investime, ku do t'i lënë fëmijët e tyre, ku do t'i lënë shtëpit e tyre, të cilët kanë punuar tan jetën, kanë ndërruar për ta, ëndrat e tyre, shpresat e tyre do t'ju vdesin me momentin kur Allahu subhanehu ve teala u merr shpirtat e tyre. Tek besimtari këto gjëra nuk ekzistojnë. Allahu subhanehu ve teala thotë: "Kul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Thotë se vdekja të cilën ju ikni prej saj, dini se do t'ju zënë. Po ashtu thotë Allahu subhanehu ve teala: "Eynema takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Thotë se dini se ku do të shkoni, vdekja do t'ju zënë nëse ju shkoni dhe ndërtoni pallate të ndryshme edhe fshiheni aty. Mirë po prapse prap ajo do të vije edhe do t'ju zënë. Po ashtu përsa i përket shpresës, dallimi i madh mes besimtarit dhe jo besimtarit, sepse besimtari e di se çdo mëkat të cilën e bën ka Zot edhe i lutet atij, kurse te jo besimtari nuk gjen një gjë e tillë. Ju e shihni shumë mirë se kur e kanë një problem, një musibet ose kur e bën një mëkat, ata gjëja e parë që u shkon ndërmend është vetvrasja e tyre, sepse ata atë dinë se nuk kanë jetë tjetër përveç se kësaj bote dhe kësaj jete. Kur e shohin se nuk kanë lumturi, atëherë nuk kanë çfarë veprojnë, ose vetvrasje ose ilaçe për qetësim. Tek besimtari është diçka tjetër. Besimtari pavarësisht se sa ban probleme, pavarësisht se sa ban mëkate dhe gjunohe, e di se Zoti i tij është mëshirues, është mëshirfalës, edhe i drejtohet atij me lutje dhe me falje.